puna. Femerët të cilët ka në pronsi të tyre sera djelore, vaditje në këto momente e krye me energji elektrike të vjedhur. Momentalisht, ne jemi në një nga serat e rethit të lushnjës të cilët kanë vjedhur energjin elektrike në këtë formë si që shihni. Është le të identifikosh vjedhjen e energjis elektrike. Në lushnja kjo ndodhë në mes të ditës. Hajdutët më të mëdhej në këtë teritori janë pronarët e serave bujqësore. Si të shihet dhe nga pamjet, në këtë serë, prodhimet bujqësore po vaditen duke vjedhur linjën e energjisë. Nga shtylla, te kabina elektrike, pa u futur në matës, ky kabel ngjur kafi shtrirë në përtok çon energji në serë. Ndërkohë, lidhjet e tjera me kërraba dhe shkopin të drunjt, që shtrihen paralelisht me shtyllat. Dëshmije e kësaj situate edhe të rrezikshme janë dhe shumë raste të vdekjeve nga korrenti. Naturisht, numri më i madh i abuzimit që kemi ne për vetë natyrën e rrethit tonë është në fshat, sepse ne 2/3 abonentëve kemi në fshat dhe 1/3 në qytet. Kuptohet, duke pasur 2/3 në abonent, i bie diku te 30 ca mijë abonent, normalisht abuzimet më të mëdha janë në fshat. Operacioni për energjinë ka nisur dhe në Lushnjë. Grupet po përqendrohen kryesisht në fshat, por shumë tregtarë debitor u shoqëruan në polici.